Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini. Ja kur i takohemi edhe pas ditën e sotme në studion tonë të jetojmë orën duke shpresuar që të vim kështu me energji të mirë edhe me shumë ngjyra si gjithmonë tek ju. Ne do të nisim në këtë pjesë të parë të emisionit me një të ftuar shumë të veçantë, e cila her pas here ka krijuar edhe polemika në vërtetësinë e saj dhe në mënyrën që zgjedh për të shkuar tek publiku, e veçantë në stilin e të shkruarit, së fundmi vjen me një botim të ri lindur së prapthi. Por mbi të gjitha e dalluar për fisnikërinë e saj dhe unë jam shumë e kënaqur që e mirëpresim sot në studio. Rita Petro vjen tani. Përshëndetje. Mirë se vini. Faleminderit shumë që ju kemi këtu. Jemi treguar ngulmues, por mezi ju kemi pritur. Patjetër, po kishim punën e Panairit librit, kështu që tani si ka shkuar gjithçka Panairi edhe gjithë angazhimet? Shumë mirë. E ngarkuar, e lodhur paksa? Shumë, po kur të jep puna kënaqësi, atëherë është çdo gjë në rregull. Por shumë kohë është mendoj kështu në dinamizëm të plot. Si a dilni, e keni gjetur ekuilibrin mes të gjithave? Po, punoj me njerëz shumë të mirë, me cilët me një ekip të fortë, me cilët merremi vesh dhe unë mendoj që ky është çelësi i suksesit të shtëpisë tonë botuese. Okej, perfekt. Mund t'ulemi në këndin tonë të bisedës për të folur sot shumë në detaje në fakt për lindur së prapthi edhe në momentin e parë që e mora librin në duar, patjetër përveç gjithë kuriozitetit për të lexuar se çfarë shkruhet këtu brenda, një tjetër nga perlat edhe nga shkrimet tuaja frymëzuese, më mori më një herë vëmendjen sepse dhe titulli ishte shkruar së prapti. Një gjetje veçantë që në fillim le të themi, për të mos e gjykuar librin nga kopertina, por një gjetje. Në fakt, ishte dizajni edhe një pikturë e një piktori shqiptar që jeton në Berlin dhe është pikërisht ai lulëzimi, mirë po shpesh nga që tema e romanit ka lidhje me kohën e zymë të diktaturës dhe unë doja të nxjerrja këtë gjë që sa do e zymë të ishte periuda e diktaturës, çdo gjë brenda nesh, sepse unë kam trajtuar vetëm kohën kur lulëzimin, kur je fëmijë dhe pasaj kur je e re, kështu që dhe prandaj kam thënë që sa do që ata na shtypnin, instiktet brenda nesh lulëzon, dëshirat tona lulëzon dhe kjo ka qenë simbolika, ndërsa ajo e kthyera së prapti normal ka lidhje me me titullin e gabuar me dizajnin. Se lindur së prapti. Kjo ka lidhje me rrymën, me të shkuarit kundër rrymës, me të shkuarit unë shpesh e kam dëgjuar këtë gjë në familje ose edhe nga të tjerët, dhe jo vetëm kur isha e vogël, po si duket, fati është ai destini që gjithmonë ty të ndjek dhe ty pasaj ushqehesh me atë, dëgjoj se je ndryshe dhe mbase un jam ndryshe, mendoj në artin tim më tepër se sa në jetën e zakonshme, sepse shpesh njerëzit kur lexojnë librat e mi dhe un dal dhe flas në mënyrë shumë serioze, thonë, "Oh, po kjo që ka grua serioze." Kjo. Si e ndeshur ndonjëherë? Po patjetër. Okej. Okay. E vështirë, Rita, për të bërë kështu një rrugëtim edhe për të kthyer në kohë, le të themi, në fëmijëri, në adoleshencë, në vite pas? Nuk pa merte mendja që do kisha gjithë ato ndjesi, sepse çfarë ndodh? Unë hyke njerëzit që e kam të tashme kaq të mbushur plot, sa nuk kam kohë as të mendoj. Dhe kur kam lexuar një shprehje të dikujt që nuk e mbaj mend tani emri, po ishte një njeri i madh që e ka shkruar, që njerëzit të cilët janë shumë të angazhuar dhe meren me të sotme nuk kanë kohë të mendojnë për të shkuarën. Madje edhe nuk meren shumë as me ëndrat të ardhme, se jetojnë jetën. Jetojnë jetën. Dhe unë nuk e njerëzit që jetojnë të përditshme. Ngrihem gjesë dhe them, çfarë do të them, mezi prite, ngrihem pres të vi mëngjesi se them, tani do bëj këtë, do bëj këtë. Pra e kam jetën të mbushur plot. Dhe kjo e ka bërë atë që duhet të ndaloja, të stopoja dhe kisha shumë dëshirë të shkruaja gjithë ato mbresa dhe ndjesi që i mbaja brenda vetes, po më duhet edhe të izolohesha prak, pra që ka qenë dhe arsyeja që nuk kam mundur sidomos një muaj, dy muaj, të tërhiqesha edhe nga televizionet dhe nga çdo gjë tjetër, sepse të shkruarit kërkon vetmi. Dhe mua më duhet të bisedoja vetëm me veten time, me rritën e vogël, dhe kam biseduar goxha gjatë. Madje ishte një periudhë që shikoja dhe ëndra me personazhet që kam futur në libër, ëndra me mamin, me babin që nuk i kam më, do me thënë, filloi të punonte truri im vetëm për këtë gjë. Vetëm për librin. Po. Ju duhej vetmi le të themi për të kthyer në kohë edhe për këtë biseda kaq personale. Çfarë emocionesh keni marrë?
Shiko, unë në fakt nuk është se kam dashur të bëj një autobiografi, sepse as në stilin tim nuk është autobiografia, nuk e kam në stil, madje unë atje nuk kam as data, as emra rrugësh dhe as gjë tjetër. Thjesht doja të bëja një roman. Të tregoja nga nëpërmjet vetes time, të tregoja ato ndjesi që kushdo që ta lexojë atë libër, ti ndjej dhe shpresoj shumë që të jetë mendja e hapur, sepse nëse nuk e hapim mendjen, dhe nëse ne nuk e çlirojmë veten, as libri nuk na shijon dhe as gjërat e bukura të jetës nuk i shohim dot. Prandaj them që ai është libër për njerëzit mendje hapur. Do mendoj se u tashojnë shumë sepse unë kam ndier këtë gjë, e kam ndier me njerëzit të cilët ma kanë lexuar që në doshkrim, ja kam dhënë njerëzve të mi, ja kam dhënë redaksisë time që merren gjithkohon, vajzat e redaksisë që merren gjithkohon me librat. Normal që e pa edhe botusi im, sepse unë këtë libër e kam botuar me Onufrin, që kaloi dhe atje në redaksin atje. Ja kam dhënë disa njerëzve të letrave, që unë i çmoj shumë, dhe me atë frikën, me qënë se ishte era e parë që bëra e roman, edhe me atë frikën që nuk e di që kam bërë, sepse jam mundu të ruaj stilin e një fëmije të vogël. Jam munduar që gjithë mendimet t'i kem bio, si që kanë qenë atë kohë, jo duke interpretuar me ditën e sotme. A dhe ndimonin base të gjitha këto edhe lexuesin për të kthyer paksa veten në kohë edhe për të kujtuar. Mendoj se shumë do ta ndimojnë dhe prandaj thash që nuk ka ndonjë interes të madh që dikush të lexojë historinë time. Duhet të flasim me veten e vet, të ndjehet brenda vetes dhe unë këtë gjë e kam ndier edhe me poezitë mia që shumë më kanë thënë, shumë lexues që kur të lexojmë ty na duket sikur flasim me veten. Janë gjëra që i ndjejmë dhe ne, po që nuk i shprejmë, ndërsa ti i shpreha, por... Pra ato që në base e kanë pak sa të vështirë të pranojnë vetën, si do t'ishte kjo marrëdhënie me kujtimet? U me dojë se ajo është shliruse, marrëdhënia me kujtimet, por nuk është thjesht çështje sepse unë po shoh një fotografi, madje nuk u mora as me fotografit. Kishin dalë kohët e fundit dhe disa libra të tjerë, që flisnin për kohën e komunizmit dhe as ato nuk i lexova se nuk doja të kisha asnjë lloj ndikimi. Do të thonë thjesht merresha vetëm me trurin tim, çfarë më ka mbetur mua në mendje. Dhe çfarë janë ato gjëra të cilat unë nuk i kam thënë. Pra jemi me shoqe, tregojmë qyfyre, tregojmë kohën e gjimnazit, por janë të gjitha të sipërfaqshme. Dhe një ditë unë gacmova ca shoqet mia pikërisht për disa gjëra që thua po mirë, se s'dua të zbuloj librin. Nuk do zbulojmë shumë. Po mirë, a e ke ndjerë ndonjëherë veten keq? A e ke ndjerë ndonjëherë veten që dikush të ka parë me një sy tjetër që ti s'ke dashur? Dikush të ka prekur kur ke qenë e vogël, sepse un kam aty dhe dukurinë e bullizmit, kam shumë dukuri, të cilat lidhen me figurën e femrës që janë dukuri negative dhe të ditëve të sotme. Dhe pasaj e vash a vash, për shumë, kur ngacmohesh në këtë mënyrë, kur ti tregon diçka tënde dhe çlirohen, dhe në fillim për shumë shoqet tonë, jo, s'kemi fare nga këto gjëra, dhe pasaj kalon dhe një orë dhe fillonin se cila, po kemi duke treguar. Diçka për thënë. Nuk pres që njerëzit dalin dhe ti pranojnë publikisht, sepse ne artistët bëjmë roman, bëjmë poezi, pra ti gjithmonë e ke një mbrojtje se thua unë kam art. Dhe jo çdo njeri mundet të shpalos të gjithë gjërat e veta, sepse ka gjithmonë probleme, ka probleme me familjen, ka probleme me shoqërinë. Kështu që mua më është dashur si ai Krishti gjithë mëkatet e tjerëve ti mbaj mbi kurrizin tim. Dhe siç kam bërë edhe me poezi normal. Thënë kjo, do mund ndani mbasi diçka me publikun pas zbuluar shumë nga libri, çfarë ju ka shënuar më shumë në gjithë kujtimet, jetën tuaj, çfarë ju ka brumosur më së tepërmi, nga ndodhit, nga marrëdhëniet njerëzore, nga emocionet tuaja? Shikon, ne për shkak të figurën e babait, gjithmonë jemi mësuar që ta shikojmë si Zot, kur jemi të vegjël. Zoti ynë dhe është ajo figura e gjithpushtetshme. Por ka momente që e shikon, jo ka momente, por duke jetuar përdit me këtë Zot, dhe sa më shumë rritemi ne, aq më tepër ti zbulon edhe anë të tjera që e bën jo vetëm toksor, po mund të jetë edhe në një pozicion jo shumë të përshtatshëm, për ta thënë. Pra, kam dashur të iki komplet sentimentalizmit dhe mendoj se dua t'jap një mesazh që nëse ne nuk arrim dot të gjykojmë prindërit
tanë. Ne nuk do, ne do mbetemi sklavë të një kohë të shkuar, do mbetemi sklavë të prindërve tanë, dhe asgjë në jetën tonë nuk ka për të ndryshuar. Sepse të përsosur t'i kesh, dhe sa do të lumtur, dhe unë e fus veten tek ato që, se është fat t'i kesh prindri dhe t'kalosh një fëmijërit lumtur, nuk ka mundësi, sepse ata i takojnë një brezit tjetër. Dhe prindërit më të mire janë ata prindër që i lejojnë fëmijët e tyre t'i gjukojnë. Dhe unë jam munduar edhe të gjukojnë. Dhe kjo e ka krijuar atë situatën që ore babai është zot, apo është edhe me disa defekte tjera brenda familje, e njëjta gjë ndodh me nonën, sepse unë shikoj shpesh që edhe dëgjoj, se kam dëgjuar në për intervista, vajza djem që nëna dhe nuk ka tjetër, po. Në lidhje me dashurinë, nëna dhe nuk ka tjetër. Po në një raport tjetër, ke mama të cilët të kanë stopuar, e kanë stopu fëmijën e vet në jetën e vet. Ke mama të cilat në vend që të veprojnë dhe ta lejojnë fëmijën e vet të lirë, që të ketë ato të vazhdoj pasionet e veta, ke prindër të cilët i pengojnë fëmijët e vet. Atëherë ku që ka ky sentimentalizëm, të duash dhe të shërbesh dhe të mbash dorën prindër ditën e fundit është diçka tjetër dhe të gjykosh është diçka tjetër sepse ti nuk bësh dot i Zotit në jetë. Pra këto janë disa tema cilat unë i kam trajtuar. Normal vinë në përmjet tregimit të fëmijës. Në përmjet tregimit të fëmijës. Po pa tjetë, sepse a i ashtu i mendon gjërat, i mendon shumë pastër, në mënyrë më të sinqertë. Sepse unë, po të nisem sot, unë mund t'i interpretoj. Unë nuk dua që t'i interpretoj. Nga të parit e babajt, si baba si Zotë, forcës tek Zotit, tek udhëheqësi i madh. A shkelloi një lloj rrugtimi mbase që çon tek të parit vetes shumë të fuqishëm, shumë të fortë. Po patjetër, sepse me rritjen ti pastaj krijon atë rebelimin tënd dhe prandaj është ajo pjesa anapoda. Pra, ti do bësh rob apo do jesh anapoda, do jesh që përdoret më tepër është fjalë greke, kanë pas përdorur këta të jugut, apo do kesh lindur së prapti. Dhe unë edhe dukurit negative të kohës së diktaturës, pikërisht nga këto ndjesi ka mundur të tregoj. Pra, vërtet, figura e ushtarit është një figurë që ashtu si që me ndonëte, se unë i kam vënë një emër udhëheqës i madh, se unë s'kam folur fare me emra, si ndodhte në diktaturë që kjo figurë që nga mbronte adeun dhe nuk bënte asgjë, në një kohë kur pikërish këta ushtarë, kur ne vajzat vogla kalojmë për një majnë mes ushtarëve dhe ndjejmë duart në trup të këtyre ushtarëve. Atëre, ky qenë ka njeriu i ri që ka lindur? Jo, është njeriu pervers. Në sipërfaqe në kohën e diktaturës, ne mendonim se ai ishte njeriu i ri. Pra shumë perversitete të diktaturës komuniste jam munduar që t'i japë në libër. A duhet një lloj force dhe guximi i madhërit për të qenë kaq të sinqert në mënyrën se si i perceptojmë figurat, njerëzit, marrëdhëniet, sidomos kur bëhet fjalë për marrëdhënie kaq të ndjeshme ose kaq të afërta. Po, sepse unë gjithmonë e them atë, liria e njeriu të fillon kur ka përcen njerëzit që ka ardhur të qartë. Sepse autocensurën, njerëzit kryesor që ta vendosin janë njerëzit e familjes, janë njerëzit e shkollës, mësuesja ata me cilët ti je përditë, dhe pasaj vinë njerëzit me cilët punon, dhe ata janë ata që të vendosin ty autocensurën. Dhe pikërisht duhet forcë, duhet kuraj, dhe po fiton një gjithë madhe, fiton atë që quhet po, unë jam një femër e lirë, që mund ma kenë zili edhe ata meshkujt ose burrat ose djemë. Sepse ky është realiteti, ky është realiteti që ka ndodhur dhe unë nuk kam dashur t'jap gjithmonë një femër viktim, sepse kemi plot romane, duke sikur gjithë filmat dhe gjithë romanet trajtojnë fatin e prostitutës, a thua sikur prostituta është njeriu, do me thonë është si thuash gjëja më e keqe që ka ndodhur. Po, edhe prostitucioni është një plagë, po ka ndodhur në 100 gjëra tjera dhe unë kam dashur t'jap figurën e një vajze, po, qytetare, që jeton në një familje qytetare, që nuk është e persekutuar. Dhe dua në përmjet kësaj vajze, sepse ka shumë si puna ime, dhe dua që me artin tim që dhe ato ta gjenjë veten, sepse shpesh bisedoni me shokje dhe thoni, ore, nuk pam një personaj që ti një gjajmë një qikë, gjithë personajet janë viktima.
momentin që ti dashuron për herë të parë dhe nuk i thua jo një djali. Jemi mësuar në çdo libër, jo, sikur djali çdo gjë e bën me zonë, e keqja më e madhe është jo. Edhe vajzat mund të thonë po. Pas një problem. Më kupton? Çfarë keni ndier kur e keni patur librin të botuar edhe gati? E, ajo sigur e kam pasur për herë të parë. Vërtet. Po, ajo ndjesi ka qenë. Ajo ndjesi. Po, po, po. Cila është një ndër ndjesit që ju vjen vazhdimisht kur shkruani edhe për gjithë procesin që pason deri në momentin që do të jetë gati edhe për lexuesin? Po, kur shkruaj, më duket asnjëherë se vë veten se do më lexoj dikush. Shkruaj ato gjëra që unë mendoj. Edhe kam atje një pjesë që është poezi sirtari, po që shkruaja poezi dhe në ato kohë më thoni dëgjoj, sepse ishte ajo periudha e viteve 80, që dëgjoj se këto janë vetëm poezi sirtari. Poezi edhe po, janë sirtari, mirë po dhe sot ka shumë njerëz cilët disa gjëra që i kanë shumë të brendshme i shkruajnë ose bëjnë piktura shumë që mund të jenë dhe intime, po që janë shumë bukura dhe thonë, jo, janë flasë për shkrimtarët që botojnë. Sepse çdo njeri ka drejt bie në dashuri dhe shkruan një poezi dashurie, ëh, dhe ja jep vetëm të dashurës vet. Po flas për ata që shkruajnë. Janë disa gjëra që i mbajnë ende në sirtar, është ajo autocensura, ndërsa mua si më vinë mendimet në kokë, unë i shkruaj. Menjëherë, një ndër mendimet që mezi prisni ta dëgjoni për librat tuaj, cili është? Nga kush e prisni? Ata që më kanë shkruar. Në përgjithësi, nëse ju e keni të përfunduar librin, po, edhe shkon në duart e lexuesve, po edhe njerëzve të zemrës tuaj ose njerëzve të veçantë, cilë është një ndër mendimet që mezi prisni ta keni? Shiko, njerëzit e mi unë thashë kanë parë dhe në dorë shkrim, po më thanë që tani që i lexuam libër, merë status tjetër. Merë status tjetër. Pa tjetër. Por ajo që më kanë thënë dhe ata njerëzit, të cilët unë i vlerësoj dhe që i pyeta për stilin e për çdo gjë, dhe pikërisht më ka thënë këtë gjë, është një rrëfim që me të vërtet ti të kthem përqendrimin në lexim, sepse shpesh lexojmë tregimtari ose prozë e cila kthehet në të mërzitshme dhe nuk e durimin që ta mbarosh. Pakën këtë gjë më kanë thënë që është një gjë që lexohet edhe që vazhdimisht i flet me vete dhe gjithmonë mendon, "Oh, po çfarë do na dalë tani?" Sepse libri është me pjesë të shkurtra, me personazhe të ndryshëm, të cilët nuk është një tregimtari, është tregimtari moderne, nuk është që personazhi qëndror dhe pasa çaj ndodh deri mbas kaq vjetësh, jo. Aty janë pjesësa, janë personazhe që shfaqen dhe mund mos shfaqen më. Të gjitha janë pjesësa, është një lloj mozaiku. Qoftë jetës personale të njeriu, qoftë një mozaik i gjithë asaj periudhe tjera. Por, ajo që do të thoja është që do kisha shumë dëshirë dhe e vura re në panajirë, që kishte një interes edhe nga të rinë, normal, bi moshën 20 vjeç, të cilët e kishin lexuar disa pjesë që unë i kisha postuar, dhe që ju duke shumë interesant vetëm nga ato 4-5 pjesë, ose e kanë lexuar me njëherë dhe me njëherë i kanë pyetur, dëgjose ju jeni të rinjë, qa ju thotë juve ajo kohë? Thot, përveç informacionit, për ne nuk është aq e rëndësishme informacioni, se atë dhe e kemi lexuar e bën dhe në shkollë, më e rëndësishme është, janë disa gjëra që na ndodhin edhe ne sot. Pra i gjem veten nga këto lloj intimitetesh, miqësia, shoqet e ngushta, shoku që në një kohë ti nuk e kupton, e ke shok, apo mund ta kesh dhe dashur. Janë ato, është ajo periudha tamam, adoleshenca, ose periudha e menstruacioneve që ti asnjëri nuk të ka treguar, se në atë kohë as bëj fjalë, pavarësisht se sot në vende, jo në qytete, po në vende tjera, më provinca, dhe sot e kësaj dite mund mos flasin hapur prindërit me fëmijët. Pra mendoj se është një libër që mund të çliroj këdo. Dhe ne si shoqëri mendoj kemi shumë nevojë të lexojmë hapur për tema për të cilat mbase ndonjëherë kemi qenë dhe jemi ndjerë të ngurtësuar. E ju si shpirt i lirë keni zgjedhur të flisni gjithmonë hapur, pa komplekse. Për të ajo frika se mos sulmohet një lloj për shkak të librit, vrimë ke mos ekziston fare, se ndonjëherë them shumë mirë që u sulmua libri se u trajtuan shumë tema të cilat nuk ishin trajtuar. Dhe nëse nuk provokon arti, kush do ta bëjë këtë gjë? Sepse traktatet filozofike, sociale dhe gjithçka tjetër, të cilat ne i lexojmë, nuk kanë fuqinë që ka arti. Arti ka një fuqi të jashtëzakonshme. Dhe pikërisht
A ju kanë lëkundur deri diku komentet edhe diskutimet që me ju bëjnë vrima? Apo ju kanë dhënë më shumë vrull për të shkuar për para? Jashtë mase, sepse shumë njerëz ma kanë thënë trollë që ne kemi ndryshuar mendimin. Pra pa i lexuar librin, qoftë librat e mi të më parshëm, janë gjykuar vetëm, edhe këtu po të marrësh 3-4 fjalit shkëputura, normal, ato mund të gjykohen. Por, libri, normal, edhe fragmenti ka vlerën e vetë, por jo 3 fjali, duhet të ndjera fragment, bazar, jashtë konteksti. Do me thënë, unë nuk them se do dali gjithë libri, por ato 3 fjali tjenë brënda ati kontekstit, që kushdo që i lexon të shikoj. Te ne tani çdo gjë nxirret jashtë kontekstit. Të dhe ajo mua nuk më trom. Ajo mund të jetë, mund të kthehet në një kështu, mund ato sharjet që bëjnë gjithmonë, ja ne flasim edhe diskutimin e edhe fillojnë prap kjo, ajo. Gjithmonë vend edhe gjithmonë njerëz që kanë diçka për të thënë. Po ajo nuk ka asnjë vlerë, ato nuk kanë asnjë vlerë. Vlerë kanë diskutimet. Vlerë kanë ata njerëz të cilët mund të flasin një sociolog, një psikolog, mund të flasin ata që meren me letrat, me letërsin, lexuesit, të cilët mund mos pëlqejnë diçka dhe mund ta thonë, mund ta hedhin si çështje diskutimi dhe është shumë bukur që të diskutohet për librin. Pse jo, pse mos diskutohet? Që duhet të thonë kështu apo duhet të thonë në mënyrë tjetër? Duke u rikthyer mbase tek kujtimet edhe tek kthimi në kohë, në fëmirinë, në rinin tuaj, një person shumë i dashur i zemrës suaj, do të kishte dashur shumë mbase të ju njite në ato kora, edhe ka shumë dëshirë. Ne kemi arritur të marim sot një surprizë, një audio të vogël për ju, kështu që të ndjekim më një herë tani. Kështu ka vërtet. Ne kemi një lidhje shumë të veçantë që nuk e shoh shumë shpesh, pasi arrim të bëjmë biseda nga më të ndryshme dhe të ti marrim mendim njëra tjetrës, dhe ka ekzistuar gjithmonë një respekt për eksperiencën e njëras tjetrës që e ka bërë shumë lidhje të veçantë, pra jo vetëm si në nebi. Është një mama shumë e dashur, por jo shprehse me fjalë, por me vepra, dhe gjendet aty kur duhet, aty ku duhet në kohën dhe momentin më të rëndësishëm. Dhe mua kjo gjë më ka dhënë shumë liri edhe pavarësi. Më interesante është se gjithmonë kam pasur dëshirë të njihja në një kohë tjetër. E falenderoj shumë për krijimin e saj të ri. Dikur thonim që mbas librit të 5 do më bënte një motër ose një vëlla. Librat shtohen, motër dhe vëllai nuk e kam, por kam një miqësi dhe një marrëdhënie shumë të veçantë, saqë tani nuk do të duhet të ndaj me asnjë motër asnjë vëlla. Muçi të puth fort. Ishte surpriz. Po, surpriz. Vajza ime ka një gjë që kemi atë marrëdhënie që i them, çfarë ke thuaje, që për mua, që për tjatin e vetë, apo për partnerin tim, sepse dashuria ime u nda pasaj, dhe ajo jetoi gjatë edhe me partnerin. Po, më pëlqen, sepse ja krijuam kushtet që të na vlerësoj të treve, do me thënë duke qënë midis ne të treve, të na vlerësoj që se cilit t'i japi atë pjesën e vetë pa ngatruar dhe pa bërë krahasime. Është shumë bukur që fëmijëve mos i futësh atë të krahasimit. Unë e kam trajtuar këtë gjë edhe në libër, kur krahason. Gjithmonë prindërit kanë atë, ti si je si ajo, ti si je e bukur si ajo, ti nuk bën si ajo, ti nuk e marrë dieta ose nuk e shkëlqyer si ajo. Unë mendoj që janë gabime shumë mdhaja, që bëjmë në përgjithësi me fëmijët, sidomos krahasimet, ose në këtë rastin që thash, mos i krahaso, se cilin nga këta njerëz kanë të vetën, dhe e kam mësuar vajzën që ta ndaj dashurinë, pra nuk ke vetëm mamin. Ne kemi, unë kam një motër dhe motra ka dy vajza, dhe duke qënë se ishim vetëm, dhe atyre ja kam ka kushtuar dhe librin, vetëm këto femrat që quhen femrat e familjes, dhe e kriju më dhe si komunitet tonin shumë bukur,
për të kriju edhe atë lirin, dëgjo se ne jemi të gjithë, mund të jemi dhe qit, po kemi edhe atë pjesën tonë të bukur që e ruim këshu, e ruajmë edhe me fanatizëm, dhe këshu jemi mësuar. Pra, kemi pas regulat ngurta që unë në njerë më kanë penguar, dhe kam edhe në libër që më duke si ku në familjet e tjera që kishin shumë fmi, kishin shumë më tepër liri, edhe e them atje. Ndërsa, në shpinë ton kishte ca si rregulla ngushta, si rregulla gjermane, do hahet në këtë orë, do vini kështu, do hahet kjo, nuk do teprohet me këtë. Dhe mua atëre më vinte shumë inat, e kupton, pëlqente ajo pjesa e lirisë. Por nga ana tjetër, ajo për cilën ja u di shumë kështu dhe nuk e haroj kur, do me thëmë prindrit, është që na kanë lënë të lirë në mendime. Dhe në një herë, mua më ngacmoj, sepse unë kam një poezi e dashuraj babajt. Më thanë një herë, po sikur babai ta lexonte librin, më bën pyetje kur ishim në përhurimin e librit. Dhe i thash, dëgjo, unë nuk e kam bërë atë libër të lirë se nuk jeton më babai, sepse poezinë e dashuraj babait e kam shkruar kur babi ishte gjallë. Edhe më ngacmonte miku i tij ngushtë sepse më thoshte, po si nuk të vjen zor, nuk shkruan poezi për babain që ka qenë në kamp për qëndrimi, siç ishin poezitë asaj kohe, po shkruan poezi se e dashuraj babait. Domethënë një liri mendimi shumë e bukur dhe për këtë gjë mendoj që nuk jam rastësisht kjo që jam sot. Pra ne jemi si komunitet, e dum shumë njëri tjetrin, po kemi një pavarësi pasaj. Dhe nuk xhelozojmë, sepse familja në njërë bërë xheloze për miqt që ke dhe për gjë tjetër. Rita, është dashur shumë punë për të ndërtuar marrëdhënie të tilla? Unë mendoj se po, sepse ti mund ta humbasësh, se frika jonë më e madhe është të humbasësh njeriu që ke të afër. Dhe aty është sakrifica më e madhe që ti bën, që të tregosh dëgjoj po dhe mund të humbas. Ama sepse kjo është hapësira ime. Të dua, jap gjithçka, po kjo është hapësira ime. Dhe në këtë hapësirë nuk dua që të më hyjë njeri. Dhe unë mund të sakrifikoj shumë gjëra, po jo hapësirën e lirisë. Dhe prandaj them që frika më e madhe është se humbim njerëzit e dashur. Aty fillon autocensura, nuk fillon me tjetrin. Ai tjetri mund të çajë, mund të thotë çfarë doj. Problemi është se kur ai të çan, ti duhet të jesh e mbrojtur nga njerëzit e tu, në momentin që dhe njerëzit e tu nuk ta pëlqejnë këtë liri, atëherë ti do vendosësh, mund të ngelesh dhe vetëm. Ose ti bësh ata të besojnë, dëgjoj se unë do ngelem dhe vetëm. Dhe ata në qose të duan, do të pranojnë si që. Do të pranojnë ashtu. Kjo është qërë si sekretit të liris. Okej, okay. Sekreti i liris, le da quajmë qëtu. Edhe këtu do të ndalemi, në base ditë shka më te, për me njëherë pas në ndërprerjes publicitare. Këthejmë shpejt që ndroni me ne jemi me Rita Petron. Jemi rikthyer sërish në studio, kemi folur shumë për lindur së prapti, por kemi folur edhe për përjetimet personale të Ritës, të jetuarit, le të themi, si një shpirt i lirë, në liri të plot, dhe folëm për sekretin asaj që na bën të jemi të vërtetë dhe të ndërtoj marrëdhënie të shëndetshme me njerëzit. Nëse flasim më pas për mungesat në jetë dhe për të pranuar që mbase ndonjëherë do të jemi edhe vetëm. Si ka qenë gjithë ky proces për ty dhe si ke përjetuar mungesat e dashurive tua të mëdha? Në qoftë se më thoni mungesat e dashurive, po, dashuritë mëdha janë mungesa e prindërve, por nga prindërit gjithmonë kemi mësuar që vdekja e prindërve është një gjë normale, sepse futet, sidomos kur je një person i rritur, as diskutohet, hyn te gjërat normale në jetë dhe prandaj gjithmonë prindërit luten dhe thonë, o Zot, ti kemi përpara fëmijëve tanë, që është një gjë hyn te normaliteti. Dhe e kam përjetuar shumë, në mënyrë shumë normale, i kemi ndenjë deri minutën e fundit, u kemi bajtur dorën e gjitha, edhe kur kam mbyllur syt, kam ndier atë që po shumë mirë, po shkojnë në paqe, e kupton, nuk kam parë asë një gjë, asë tragjike, asë gjë, dhe shumë, do të thonë, dhe një lloj lehtësimi kur ja bën të gjitha. Ne kemi edhe një fantazi të madhe në familje, bëjmë edhe, ju kemi bërë filma prindërve, kemi bashkuar fotografit, pra merremi me atë gjë. Edhe shpinë e tyre të fëminis, vum fotot e tyre, bëm një album të familjes, dhe në këtë mënyrë edhe e kapërcejmë, është një gjë që ti e kapërcen duke u marrë me atë gjë. Sepse po të mbyllesh në vetvete, atëherë edhe kujtimi nuk është më i bukur, të kthehet në diçka që të shkatrohet jeta.
Të shkatrohet jeta, nuk merr fund jeta pse vdesin prindërit, sepse prindërit do ikin. Ti në mendimin tënd e mendon gjithmonë që prindi do ikin përpara meje. Pra, ushqimi i vetes është që është normale hikja e prindërve. Prandaj thashë që kam dashur gjithmonë ta trajtoj edhe në ato që them dhe në romanin, po kshu na edukuan edhe prindërit. Kshu na edukuan. Ndërsa humbja e partnerit, pra humbja e prindit nuk ta ndryshon jetën, është një dhimbje e vazhdueshme, e përditshme, i kujton. Dhe prindin ti e ke gjallë, edhe kur gatuan, thua, ose e gatuan të, se ne ka gatuar babi shumë, ose e gatuan të babi. O, këtë ushqim, si e bën babi, nuk e bën të asim gjë tjetër. Këtë ëmbëlsirë, si e bën të mami, nuk e bën të kush tjetër. Ose vjen, kur ke ftohtë, gjithmonë më them, që ku jo mami që në thush kujdes kur dalë se ke ftohtë, vish diçka. E kuptom, edhe them në njerë, as një risti thotë të fjalë. Pa marësi se motra ime është më në vazhdimësi të traditës së prindërve dhe ajo, sikur nga ka zvëndsu mami, se sikur kujdeset për gjithë. Për gjithë ne në këtë drejtim. Dërsa humbja e partnerit ishte një shok për mua, vërtet një tronditje shumë e madhe, sepse ishim në një situatë, ishim shumë mirë, dhe kjo e Covidit nuk është puna se më nëndodhi vetëm ne, ju ndodhi dhe tjerëve, dhe njerëzit hikën, ty të vjen si çudi që, prandaj them ishte një shok i fortë, sepse mund të kalosh së mundi edhe aksidentet e gjitha e hynë të pjesa e jetës, ndërsa në këtë rast, tu ashtë të vdesësh nga një grip, nga një pandemi që diqën gjitha ta njerës, edhe në mosha të reja dhe të fuqishëm, edhe pa që në smur, dhe kur vjen puna jam baroi pandemia dhe ti rri dhe me ndonë, po mirë më jam baroi, pse pikërisht ai? Dhe gjithë mërë e kam heqën nga vetja fjallën pse pikërisht ai, sepse shumë keq të krasosh. Këshu zgjodhi Zoti, disa njerës i zgjodhi. Dhe në mos me këtë mënyrë, do vdesim në një mënyrë tjetër. Dhe nuk ja ushqej vetes. Di vetëm një gjë që bëj shumë gjërat cilat i bënim bashk, shkoj në vëndet që kemi qënë bashk, dhe e forcoj vetëm, po, do shkoj në ato vëndet që kemi qënë bashk, dhe do i kujtoj, dhe nuk dua që kujtimit më dhëmbi. Kjo është një gjë shumë e bukur, që mos të dhëmbi kujtimi, po ta kujtosh bukur. Dhe tani unë jam mësuar me dhimbjen, se u bën 2 vjet. Edhe në një status tuaj në rrjetet sociale në mos gabosh që datës 7 nëntor, apo jo, keni publikuar një status. Edhe atë them që bëjte foto vetëm dhe pasaj i krasoj fotot. Dhe shikon që lumturi është kur je dysh edhe kur je vetëm. Po thash, njeri umsohet me dhimbjen. Pra, në këto 2 vjetë unë umsova me dhimbjen, të bëhet si diçka kështu, po malli pasaj është jashtëzakonshëm. Malli jashtëzakonshëm. Malli, sa në një herë kështu hap sytë dhe them si ka mundësi, sepse ishim shumë të fuqishëm, bënim shumë gjëra bashkë, konsultoheshim për punën dhe them që jeta me partnerin të merë një drejtim, kur të mungon partnerin të merë një drejtim tjetër. Nuk po flasë pasaj për ato vdekje të mërshme që prindërit kanë humbur fëmijë dhe prap ka shumë prindër që e kanë kapërcyer me shumë forca atë gjë, dhe duke u dhënë dhe dashuri të tjerëve. Pasaj varet nga njeriu, po them që partneri ta ndryshon jetën dhe ti do fillosh të bësh diçka tjetër, pasaj ju atë, pra për ty fillon një epokë e re. Një epokë e re, vështirë për të futur dhe për të ambientuar në një epokë të re ndryshimi. Avash, ajo e kam lënë natyrshëm, nuk kam bërë asnjë gjë të sforcuar. Gabimet më dhaja bëhen kur njerëzit trëmben, sidomos burrat e kanë atë gjë. Burrat trëmben ti vetëm. Unë mendoj që ne gratë në këtë pikë jemi më të forta, sepse dhe kemi dhënë shumë edhe në rrethin ton. Burrat janë më të tërhequr, nuk japim sa japim ne dhe ka rrezik që mbeten edhe si të vetmuar. Unë kam jetën plot edhe e kaloj tranzicionin shumë normal. Ndërsa burrat e kanë shumë problem kur ju vdes. Çfarë mungon më së shumti, Rita, nga partneri juaj? Qas më mungon, po e di pse i quaj më tepër udhëtimet edhe pushimet që i kishim gjata se kishim arritur në një stad që i vendosim vetë rregullat e jetës tonë, dhe në këtë pikë dhe ishim mirë me shëndet, udhëtonim vetëm me makinë se partneri i kishte fobi aeroplanin, dhe bunim rrugë pa fund me kilometra, ndalonim në benzinata, si në përfilma, më pëlqenin shumë, dhe nuk i kam më ato. Ato nuk i kam. Edhe kur i bëj me të tjerët, me kolegët e punës, është absolutisht. Duhet të thënë,
Të vjen një çudi se thua nevermore, kur më, se është një poezi e famshme, nevermore, kur më. Dhe ç'a do të thotë kjo kur më? Dhe po, do të thotë ajo që ajo nuk përsëritet më, por nuk është vetëm nga vdekja kur më. Çdo çast, asnjë çast që vjen më pas nuk është si ai që lam. Kështu që edhe kjo duhet marrë si diçka e natyrshme. Çfarë është dashuria për juve nëse do ta përmblidhni mbase me disa fjalë? Dashuria mua, sidomos momenti që bien dashuri është një magji, nuk ndodh gjithmonë. Do të rallë, po mund të ndodhi. Ka njerëz të cilët e kanë fuqinë për dashuruar disa herë, dhe të mbush me një adrenalin, trurit pak të mua gjithmonë më kanë ndikuar pozitivisht, se ka njerëz që në një forca e dashurisë ka është si ajo stuia që mund të jetë edhe në kuptimin e keq që të shkatruse, ëh. Vendosi në kolaps. Po. Po. Okay. Po. Sepse është uragan, është fuqi shumë e madhe. Shpesh ti thua ajo je i verbër, ti nuk shikon, ti nuk kupton se çfarë është duke të ndodhur dhe mund të veprosh keq. Mund të lëndosh shumë njerëz, mënyra si i bën gjërat, mund të bëhesh arrogant, sa aroganca e lëndon njeriu. Jo e vërteta, në qovë se ne i themi dikujt, unë nuk të dua më ty se dua dikët tjetër, dhe ja thua me një autoritet, po ja thua jo me kuptimin për ta lënduar, ndërsa aroganca i bën njerëzit dhe dhuna fillon nga aroganca, dhe aroganca nuk e kanë vetëm meshkujt, e kanë dhe femra, mënyra si ofendojnë, ka shumë femra që ofendojnë, si që ka dhe bura, e kupton? Pamarsi se buri është i fuqishëm pasaj dhe buri mbetet i për dhunusi dhe dhunusi, por ka edhe gra dhe bura cilët lëndojnë njëri tjetër. Lëndojnë, kur nuk duen. Kjo fjalia, unë nuk të dua më ty se dua dikë tjetër në shoqërinë e sotme, në base ndë njëherë tek, edhe tek të rinë, pse jo, a është frika e reagimit që do të marrin nga personi për bala e që i step më së shumë ti? Shiko, unë mendoj që është dhe etikë. Është etikë? Është dhe etikë, që mos ja thuash. Duhet gjesh një mënyrë, shiko, aroganca lind nga ajo, kur vjen momenti që je qetë, mund të thuash, mund të thuash. Por në qovë se vjen në një mënyrë arogante, që ta bësh atë tjetrin të ndihet shumë keq, se shiko, problemi më i madh është, se ai tjetri, kur ti i thua që unë të dua dikë tjetër, ai tjetri lëndohet, sepse ai e mendon veten që nuk i ka aftësit ati tjetrit. Ose asaj tjetrës, okay. Dhe kjo e bën atë të ndjehet jashtëzakonisht keq. Vendoset në një proces krahasimi me një herë. Vendoset procesin, ndërsa në momentin që ti avash fillon dhe i thua dëgjose nuk kanë ngelur midis nesh, nuk kanë ngelur dashuri, nuk kanë ngelur intimitet, siç e shikon. Pse ta lëndojmë njëri tjetrin? Pse mos e respektojmë njëri tjetrin? Pse mos ngelemi dhe miq edhe një kohë? Pra, unë them varet shumë se si vepron ose kur është shumë i lënduar, më mirë lëre të qetësohet se sa pikërisht në momentin e lëndimit të dy palët fillojnë janë gati për të sulmuar njëri tjetrin në pikat më të dobta. Është procesi i komunikimit mbase. Komunikimi u gjithë kur flas me të rinj. U them ju mund mësoni çdo lëndë në shkollë. Duhet përsosni komunikimin dhe komunikimi vjen me që jemi dhe ke librat, edhe duke lexuar dhe duke mësuar nga leximet. Njerëzit e ditur din të komunikojnë, din të komunikojnë. Se gjenë gjithmonë, kur shef një film të mirë, dëgjon muzikë të mirë, gjithë të tema janë të trajtuara, nuk janë tema të reja, janë tema njërzore. Po në qovë se shef një film të mirë, që të mëson se si, lexon një libër të mirë, që të mëson se të cilësh, njëri u i ditur përgjithsisht ditë cilët. Okej, le të qëndrojmë këtu tek leximi edhe tek çelësi i gjithçkaje që duket se nis me komunikimin. Çfarë do të thoje sot Rita të gjithë të rinjve që duan të kenë marrëdhënie të mira, edhe në dashuri patjetër, por që mbase si kanë gjetur akoma rrugët e duhura? Shiko, unë mendoj që se është një fjalë një çik shumë skematike kjo i vetvetja. Por çdo më thon ti është vetvetja. Kuptimi i asaj mos u shtir. Në një marrëdhënie, ti nuk je kur i lumtur, në qovë se, qovë të edhe në marrëdhënie sensuale, marrëdhënie intime, marrëdhënie seksuale, qovë se ti e ke trurin plot, që si do duke mund, si duket ajo në Instagram, si duket aji, unë si jam e bukur si kjo, si jam si aji, kjo mund dojt tjetër, qlirove trurin, po nuk e qlirove trurin, nuk ka marrëdhënie të bukur.
Nuk ka, nuk merr lumturi nga marrëdhënia. Truri duhet shlirua. A jemi ende të frustruar mbase në këtë aspektin e intimitetit, seksualitetit? Jemi, duket sikur jemi shliruar, po duket sikur jemi shliruar. Po ky frustrim vjen sepse edhe truri u bombardohet, jeta është shumë e vështirë dhe për trin. Edhe për trin. Është shumë i frustruar edhe i riu këtu kanë me gjithë problemet, sepse të rin ne na duken pa halle, po i riu ka më shumë halle nga të gjithë, se ai do filloj të ndërtoj jetën e tij. Dhe vjen një moment që vërtet i sepse kur martohesh, jetë dyshe, dhe fillon dhe funksionon, edhe kur bën një fëmijë, të rëndon toka, ti rëndon bitok. Ndërsa ashtu kur je vetëm është më keq, mendoj unë. Ne themi u je vetëm çfarë nuk bën, po edhe nga bisedat që bëjmë me vajzën dhe andej, të rinj quhen me një brez thotë, edhe andej, që janë edhe më të lirë, një brez sikur te ne nuk ekziston dashuria, nuk ekzistojnë lidhjet e gjata, çdo gjë është bërë shumë e shpejtë, shumë e momentit, se të gjithë kanë frikë, duke parë brezat e prindërve që më shumë ndahen, sepse në shoqëritë e emancipuara ka plot të cilët janë të ndarë, dhe ata vetë kanë atë frikën e lidhjeve të gjata. Prandaj them që sot është një brez që është shumë me probleme. Me probleme. Nuk e kanë kollaj, aq më tepër në Shqipëri pastaj. A ka një kuriozitet më të madh për të fletuar mbase një libër ku e din se flitet hapur për seksualitetin, për intimitetin, për ndjeshmërinë erotike? Po, do me thënë, janë gjitha ato gjëra që të lindin që kur je i vogël, që kur je fëmijë. Për shembull, unë atje kam një pjesë që dukurinë e të spionuarit, atë që e quajmë në gjuhën kështu spionllëkut, që ekziston dhe sot, unë si fëmijë e kuptoj, ne ishim disa shoqe që mbanim një ditar, dhe në ato ditar kishim vendosur të shkruanim gjërat më intime. Po edhe ëndra, edhe ato që mendonim, jo që i bënim. Edhe një shoqe merre gris të fletë dhe e çon ke drejt oresha, dhe normal, ajo është dhe pjesë romani, dhe ti rrezikoje të pushohesh edhe nga shkolla, më kupton? Pra janë ca dukuri që kur je i vogël, ti fillon edhe i provon dukurisë. Faleminderit shumë. Kemi folur për kaq shumë gjëra. E vlerësoj shumë që u kisha në studio. Edhe faleminderit me zemër për gjithçka ndarë. Ju uroj shumë suksese, edhe me shpresën që do të kemi vazhdimisht libra edhe botime të bukura.